Zonja dhe zëri, mirë dita dhe mirë se erdhët tek ditari. Kjo është unë duhet të ishte e zakonshme në rrezet e diellit dhe temperaturat e larta që karakterizojnë stinën e verës, mirë po, është bërë edhe më nxehtë nga zhvillimet e javës që përfshin të gjithë rajonin, jo vetëm Shqipërinë. Qëllimi me armi, kryeministri Slovak Fico trazoi ujrat e të gjithëve që mendonin se jeta jashtë është më e sigurt. Samiti, Bashkimi Evropian, Ballkani Perëndimor mblodhi krerët e Shteteve Bashkë dhe ndau edhe dy kryesuesit e Shqipërisë dhe Kosovës më tepër. Kjo e fundit humbi dje një mundësi të artë për të bërë pjesë e Këshillit të Evropës dhe ende nuk është e qartë nëse asociacioni ishte para kusht apo jo, sikurse këmbgul qeveria Kurti. Ne shqiptarët jemi ende në namullin që krijoi vizita e kryeministrit në Athinë dhe takimi me bashkombasit atyshëm në vend që të ishte një shfaqje krenarie. U kthye në një event me shumë pikpyetje që ende qarkullojnë sot. Për të gjitha këto, pa harruar krimin, luftën, sportin dhe pushtetin, na ndiqni përgjatë këtij ditari, por fillojmë gjërat me radhë. Tani më është zyrtare. Fati i vulës së Partisë Demokratike do të vendoset më 11 qershor dhe kjo do të jetë data që me shpresa të gjithë demokratët e presin prej kohësh. Paralel me të, Lulzim Basha ngre zërin për marrëveshjen e dëm të qytetarëve, ndërkohë që Sali Berishës i kanë mbetur vetëm balkoni për të ndarë opinionin e tij me ndjekësit të cilët shpeshherë i nxiti lirmeta që shkon ta vizitoj. Në 3 muaj mungesë të Berishës, shumë kush tentoi të tregonte veten lider dhe vizionar, saqë Nard Ndoka i demokristianëve u bëri thirrje diet të lënë tentativat dëshpëruese e të bëhen bashkë të kërkojnë lirimin e Berishës. Përballë tyre, të gjithëve, veç e veç, qëndron Edi Rama, më së i bindur që asgjë dhe askush nuk e cënon dot, pavarësisht se SPAK po i eliminon një nga një të gjithë ortakët e skuadrës. Në mes qëndron gjithnjë populli, ne, që me shumë hallet, por edhe me problemin e politikës, kemi dilemën shekspiriane, të rish atë ikësh. E personi që më bashkohet tani në bisedë zgjodhi të ikë, jo pranë, por në Afrikën e Largët. Fatbart Kadillin, kam derin, ta mirë pres në program nga Kenya. Faleminderit, zoti Kadilli, që jeni me ne. Faleminderit juve për ftesën. A është zgjidhje të ikësh? Le ta fillojmë kështu. Jo, nuk është zgjidhje ikja, dhe thjesht për një korrigjim në formulimin tuaj, unë nuk kam ikur në kuptimin që të kem hequr dorë nga angazhimet e mia politike. Fakti që nuk ndodhem fizikisht brenda territorit të Shqipërisë nuk e bën të pamundur angazhimin tim politik. Jam i bindur që prodhoi argument politik, ide politike më shumë se ata që rinë poshtë balkonit apo ata që rinë tek obori i PD-s apo i çdo strukture politike. Të bësh politik sot është e domosdoshme që të kërkosh dhe të gjesh përgjigjet e duhura, përgjigjet e reja për shqiptarët. Opozita jonë për fatë keqë ka ngelur në kulturën e vjetër, në kulturën e që mjafton të denoncosh, mjafton të kundërshtosh qeverin dhe e ke bërë detyrën. Kjo është vetëm një pjesë e detyrës opozitare. Ata që kanë funksione, unë nuk kam funksione, pra ndaj kam më të letë të jem kudoj që unë kam të mundur të jem, ata që kanë funksione nuk po ju ushtrojnë sot. Unë mund t'ju them që ju jeni një gazetar me mjaft përvojë, jam i bindur që nuk e dini emrin e gjysmës së deputetëve të opozitës sot. Ashtu si dhe të majorancës. Ose dhe të majorancës, ata dhe më tepër madje, sepse atje mjafton kryeministri dhe të tjerët dhe 2-3 që janë rrotull, të tjerët vetëm habitem dhe vetë në njërë dhe mu, që nga dhe ky njëri deputet. Që jemi aktiv në politikë dhe nuk dëgjojmë mendim të ri politik. Por, në qofë se majoranca tret dhjamin e vetë, dhjamin e votave që ka siguruar, e mandateve që ka siguruar, opozita nuk mund të bëjt një të një. Opozita nuk mund të vazhdoj të tres dhjamin tashmë të reshkur të gati 30 vjetëve politikë, duke bërë të një të një si gjithmonë. Opozita ka nevojë të kërkoj rrugë të reja për të bërë politikë, rrugë të reja për të vajtur tek shqiptarët, rrugë të reja për të thënë pse duhet një shqiptar i mesëm, i zakonshëm, pse duhet votoj opozitën. Duhet të votoj opozitën sepse kjo do sjell ndryshim. Në qovë se opozita është ish qeveria që do të bëhet prapë qeveri, kjo nuk është më përgjigje për shqiptarët. Në qovë se opozita është njërës të stërkonsumuar politikisht, njërës që përsërisin në mënyrë gati automatizuar tezat që prodhon Berisha apo Basha në krahun tjetër,
këta kot lodhen, dhe me të drejtë e thatë, kot lodhen që të bëhen lider. Nuk mund bësh lider thjesht sepse përsërit fjalët e dikujt tjetër, përsërit argumentin politik të dikujt tjetër. Bësh lider në qoftë se vërtet i del Zot dhe i thua në radhë par partisë dhe opozitës të vërtetën. Ne kemi një raport shumë të keq me të vërtetën. Nuk duam ta pranojmë të vërtetën. Nuk duam të pranojmë gropën ku po gërmojmë akoma. Kemi rënë në grop dhe vazhdojmë të gërmojmë. Dhe na duket sikur bëjmë opozitë. Ky është fataliteti i madh, jo vetëm për ata që bëjnë opozitë, jo vetëm për strukturat opozitare, institucionin opozitar, por është fataliteti i madh për gjithë shqiptarët. Pse shqiptarët duan ndryshim? Nuk mund t'i lëmë ne shqiptarët në dorët e Edi Ramës edhe mbas 11 vjetëve, 12 vjetëve në pushtet. Nuk mundet, është përgjegjësia jonë më shumë se sa atij që abuzon në pushtetin. Sepse kemi pasur mundësi në 2017-ën, në 2021-ën, po vjen 2025-a dhe përsëri jemi shumë larg të qenit një ofertë, një propozim serioz për shqiptarët. Prandaj nuk është ikja përgjigje dhe nuk është të ndejturit duke i bërë ISO zërit të parë. Çdo kush që e quan veten opozitar duhet të mendoj pse jam i nevojshëm në politikë. Çfarë sjell ndryshe nga ajo çfarë ka bërë deri më sot Sali Berisha, Lulzim Basha apo dikush tjetër? Duhet të sjell diçka ndryshe që të mendosh që vërtet njerëzit kanë nevojë për ty. Me sa duket zoti Kadilli këtë po e bën këto kohë vetëm struktura e posaçme antikorrupsion, e cila po han nga të dyja krahët, po bën presion nga të dyja krahët. Po mbjell mbi të gjitha frikë ndër të gjitha kahet. Sipas jush, kush ka më shumë frikë nga SPAK ndër liderët partiak? Të gjithë ata që kanë drejtuar në Shqipëri, kush më shumë dhe kush më pak, i ka lënë vetes gjurmët e abuzimit. Dhe kur ne themi që në Shqipëri ka korrupsion të lartë, ka pasur korrupsion të lartë, do të thotë që se cili nga ata që ka pasur përgjegjësin në majt pushtetit, kushdo që ka qenë apo është, natyrisht do të jetë friksuar nga SPAK-u. Të gjithë, pa përjashtim. Nga Rama, Berisha është një proces, Meta, po ashtu, të gjithë ata që kanë pasur funksione dhe kanë me firmën e tyre, kanë krijuar politikën shqiptare dhe administrimin e parave të shqiptarëve në këto 30 vjet. Sepse ne, kur themi që ka pasur dhe ka korrupsion, nuk mund themi që nuk e kanë përgjegjësin kryeministri i sotëm apo ish kryeministri i djeshëm. Patjetër që e kanë ministrat e sotëm apo ish ministrat e djeshëm. Në qoftë se ka pasur korrupsion, ky korrupsion është bërë nga këta. Nuk është bërë nga njerëzit që na shohin nga ekranet. Nuk është bërë nga roja i derës në ministri apo në kryeministri. Është bërë nga titullari, kudo që ka ndodhur korrupsioni. Dhe t'i vëmë emrin e durr këtij korrupsioni. Fatkeqësisht opozita, dhe unë shqetësimin e kam kjo opozita, e ka humbur shancin që ta kuptonte në kohë që reforma në drejtësi ka qenë dhe mbetet aleati i vetëm i opozitës. Ja kam thënë këtë Lulzim Bashës në 2015 në Korik, kur filloi të negociojë krijimin e komisionit. Zotëri, nuk kemi asnjë aleat përveç reformës në drejtësi. Është një histori që ka ndodhur në të gjithë vendet fqinje, ka ndodhur në Itali 3 dekada më parë. Ky është një proces natyral gati tashmë i zhvillimeve të demokracive në vendet si Shqipëria. Do të vijë dhe këtu giotina, satëri i drejtësisë. Ndoshta një drejtësi deri diku dhe jakobine, dhe t'i vendë emrin që ka, nuk është një drejtësi kështu perfekte, por është e vetme në mënyrë për t'i oprerë duart atyre që kacaviren mbas karikeve të pushtetit. Është një drejtësi që mund të manipulohet? Por çdo kush preson mbi drejtësinë. Edhe një kriminal ordiner tenton të presojë mbi drejtësinë që drejtësia të mos manipulohet, dhe këtu flasim për rolin e opozitës. Opozita do t'i japi mbështetje maksimale, ta ushqej me moral. Dhe jo ta sulmoj nga mëngjesi në darkë. Ta ushqej me moral, ta ushqej me denoncimet që i bën, dhe shumë mirë, vetëm ja punë që bën. Ta ushqej me moral dhe ta ushqej me besueshmëri. Pra SPAK-u dje goditi rreth 50 emra nga më të rëndësishmit e botës krimit që ne njohim në këto 30 vjet. Duhet duart trokitur. Ka marrë në pyetje çdo ministër. Vetëm Edi Rama s'ka përfunduar akoma në dyert e SPAK-ut. Do t'i vit dita dhe ati. Duhet duart trokitur. Ka arrestuar 10 drejtorë. Ka disa çështje të hapura. Por kur duart trokitet për kundërshtarin, do ta pranosh dhe për vetë, dhe në qoftë se të vëmë. E drejtë. Dhe detyra opozitës është jap moral
dhe besueshmëri, dhe ta furnizojmë me çdo mjet denoncimi që mund të ketë. Thirrja e opozitës ndërkohë shkon që të gjithë njerëzit të tentojnë lirimin e Berishës, i cili është i izoluar. A ka ndikuar në sfumimin e opozitës së rithemelimit së pari? Natyrisht, pamundësimi i aktivitetit politik për këdo, aq më tepër një tip si Berisha, reduktimi, se ai nuk e ka pamundësuar, është një pengesë për qëllimet dhe aksionin e tij politik. Por unë nuk besoj, edhe sikur të ishte në shtëpi Berisha dhe mos kishte as çështje për penalin në hetim, nuk besoj më që Berisha dhe modeli i Berishës mund të prodhoj opozitë. Ishte, në regull ishte deri në 14 maj, nuk ishte as çështje penale, as ndalim, as ai, as dëndriti. Pse nuk dha rezultat? Pse 14 maj mbahet data më e ulët kuotës votimit për demokratët, për opozitën e djathtë? Si ka mundësi që ne humbëm në Shkodër me 12-13.000 vota? Si ka mundësi që humbëm në Kamës? Berisha nuk ishte i penguar në këtë. Por përgjigjen nuk e duan tek e vërteta që është model politik i konsumuar. Prandaj këmbgul tek ajo që thash edhe në përgjigjen e pyetjes parë. Dhe që është qëndrimi im politik që nga 25 prilli i vitit 2021. Projekti politik i Berishës dhe Bashës ka përfunduar. Opozita ka nevojë për një projekt të ri politik. Prandaj kontribova me manifestin tim politik për ringritjen e PD-s, për ringritjen e opozitës me disa parime të reja, të panjohura edhe në krahun tjetër politik, që është lufta kundër kryetarokracisë. Një parti që është më e vogël se kryetari nuk ka asnjë shans të prodhoj politik të re për Shqipërinë. Na duhet një parti më e madhe se kryetari. Një parti që zvoglohet edhe me veten e vet, siç kemi ndarë ne. Është pa asnjë shans që të kthehet përfaqësuese dhe alternativë për shqiptarët. Duhet një parti më e madhe se vetvetja dhe këtu kam parasysh shumë më të madhe se strukturat politike, antarësinë që ne kemi. Një parti që grumbullon çdo thrime opozitarizmi kudo qoftë ai. Na duhet një parti që lufton për kauzat të vërteta, të cilat i beson në ratë parë, që ka standardin që ajo që vlen për mua vlen dhe për kundështarin. Dhe atë që unë them për kundështarin duhet ta them dhe për veten. Se shqiptarët duan të vërtetën. Nuk mund të vazhdojmë me mitet e luftës kundër komunizmit, me mitet e luftës kundër korrupsionit. Mund të besohesh lufta kundër korrupsionit në 2005, se nuk ishte provuar, po tashmë e provuar 8 vjet në pushtet. Dhe kur ram nga pushteti si opozitë në 2013, kishim një faturë të madhe korrupsioni në ato vota. Po janë po ata njerëz, po ata ish ministra, po ata ish drejtues politik, që kërkojnë përsëri të thonë jo, ne jemi. U bësi ajo historia me qershitën e Sradinit që u tham, që për të lagur u lagën, po që nga tharë dhe mund t'i hash. Jo, nuk i ha njerë jo, se janë lagur njerë. Dhe kjo opozit, duke filluar nga rithemelimi që përbën grupin më të madhë. Edhe ke pjesa e Bashës, që është PD zyrtare, edhe partitë e tjera që quhen parti opozitare. Dhe të japin një përgjigje të ndershme vetes, pyetjes ndaj vetes. Pse u votuam kundra në 2013? Se s'mund të themi ne i vodhi vota në 2013. S'mund të themi që ne përdori krimin në 2013, se ne ishim kushtet. Pse? Sepse kishim korrupsion, sepse kishim konsumuar çdo ide politike, vazhdonim për të ripërtypnim të njëjtat gjëra që kemi thënë në 2005 dhe 2009. Edhe në 2013 po thjetë gjë fshi. Kam qenë vetë pjesa e ekipit, kam bërë vetë fushat. Dhe përsërisa pa ato fjalime që kishim pasur gjithmonë, pa thënë asgjë të re për shqiptarët. Ndaj, në 2024, 11 vjet mbrapa, akoma i fshihemi të vërtetës. Akoma themi na i vjedh votat e Tiranës. Apo na i plen. Më keq akoma, më turp akoma. Në qoftë se njerëzit preferojnë më mirë 50 euro se sa të votojnë një përfaqësues Partisë Demokratike, do të thotë që ky përfaqësues vlen më pak se 50 euro, vlen 49 euro. Ta ngrej vlerën e vetës së cili duke prodhuar argument politik, duke prodhuar fytyrë të re politike. Zoti Kadrilli, meqense kemi tek figurat politike, ju i njihni gjithashtu dy elementët e rithemelimit, si Bardhi edhe Noka, njëri më shumë i konsumuar se sa tjetri, por keni punuar ngushtë me ta. Prej muajsh janë në takime 8-8 me antarët e Partisë Demokratike. Si është e mundur sipas jush që nuk po fitojnë do terren? Nuk po sjellin do diçka të re. Në qoftë se do të pretendonin të sillni diçka të re, do të ishin koherent me atë çfarë kanë thënë. Që të dy këta zotrinj ishin mbështetësit më të flakt, madje arrogant
të Zotit Basha, kur unë e sfidova dhe i kërkova të mos kandidoj. Kanë qenë mbështetësit më të flakë në mbledhjen e kryesisë për të mos pranuar ndryshime statutore që unë propozova bazuar në manifestin tim, që të ketë një kufizim të mandateve të kryetarit në opozitë. Jo më shumë se dy prova. Nuk mund të ketë pafundësisht mundësi për njërin dhe zero për të tjerët. Jo thjesht si ego personale, po si mundësi për t'i propozuar shqiptarëve diçka. Dhe këta pasaj një ditë bukur, njëri më shpejt, njëri më vonë, u larguan nga Basha dhe ju duket i korruptuar. Ma di dhe për njëri tjetrin, kam thënë gjëra të tmerrshme. Për mi shqiptarët i haruan akuzat e tipit je i lidhur me krimin në Londër dhe ke shtëpi në Lales në emër të dikujt tjetrit. Çfarë ka bërë Edi Rama më shumë se kaq? Ka qenë i lidhur me krimin, gjykimi ynë politik, vendimi ynë politik për ta denoncuar dhe fshe pasurinë. Të njëjtë gjë pas ka bërë Flamur Noka si mbas Gazbardi. Po në anën tjetër akuzohet se përgjegjës për vrasjen në Elbasan. Tani këta dy njerëz që kanë thënë këto të zeza për njëri tjetrin, si mund të bëhen shpresë për demokratët, për shqiptarët? Dhe aq më tepër, nuk thon asnjë fjalë që del sado pak nga fjalia e Sali Berishës. Asnjë. Flamur Noka të paktën është më i ndershëm se këtë gjë ka bërë gjithmonë. Dhe e respektoj në qëndrueshmërinë e tij për të shërbyer me bindjen e tij Sali Berishës sepse ashtu e kupton politikën. Po këto kapërcime, na del tani ai Gazmend Bardhi dhe akuzon Lulzim Bashën për i korruptuar. Po mi po ti e kur rije me Lulzim Bashën? Pse rije? Dhe madje ka pardisë se si ka poshi maj pleut. Shikni videot kur Bashën lëshon mufka të tipit që nga dje Edi Rama s'është më kryeministër dhe ky tund kokën si shtë temë, si mos prishim gojën tani. Të lutem, nuk mund të prodhojnë politikë ta njerëz. Le të rinë aty sa të duan, le të tresin nga dhjami i votave të Sali Berishës, mund të bëhen prapë deputet, mundet, po kush është keq ti shohje deputetët? A janë ata zgjidhje për Shqipërinë? A janë ata zgjidhje për opozitarizmin në Shqipëri? A i afrojnë diçka të re? Jo, po sa afrojnë diçka të re, kot vjen rrodhull për Shqipërinë. Apo ofron diçka të re Ilir Meta, është forcë apo dëmtim alianca me të për rithemelimin? Kam qenë gjithmonë kundër aleancës me Ilir Metën, gjithmonë. E kam ndihur gjithkusht në Partinë Demokratike këtë gjë. Kam qenë gjithmonë kundër. Madje në 2009 nuk kam qenë mbështetës, por fuqia ime politike dhe roli im politik ka qenë shumë herë më i vogël se sa sot. Sepse është denaturuar Partia Demokratike. Dolëm nga misioni ynë. Në 2005-2009 kishim moton e luftës kundër korrupsionit. Kishim moton e ndryshimit dhe shndrimit të Shqipërisë. Mënyra se si u qeverisë 2009-2013 nuk ka shqiptar që të thotë ishte e mirë. Siç nuk ka shqiptar që të thotë ishte e keqe 2005-2009. Ja çfarë denaturimi kemi shkaktuar vetes. Kemi marrë përgjegjësi politike, nëse mund të ketë dhe penale, që rrjedhin nga korrupsioni i qeverisjes së LSI-s. Kemi 21 janar një ngjarje shumë të rëndë. Nëse përsëri mund të hapet si çështje dhe penale, por si çështje morale, faturën e kemi paguar ne. Jo ai. Dhe kapërcimet nga një krani i krah tjetër në politik janë nga ato raste që japin emrin e keq politikës, që përdoret rëndom, por politika pos pati bosht moral nuk funksionon, nuk ekziston. Ti mund të abuzosh me politikë dhe me pushtet, duke kaluar nga një kamp në tjetrin, por nuk ron gjatë dot me të. Sepse njerëzit midis dy gjellëve, njërin që është bajatosur më shumë do ta hedhin në kosh. Do pranojnë atë gjellën e shpifur të Edi Ramës përballë gjellës bajate që afrojmë ne. Me Berishën, Metën apo me këdo tjetër që vazhdon të përpëlitet në të njëjtat situata moçalore, do t'i quajmë. Gjendje moçalore. A e shihni sot ju Ilir Metën duke përfituar vota të djathta për të bashkuar ndoshta nesër me Edi Ramën sërish? Lulzim Basha e tha jo më larg se dje këtë zoti Kadilli. Nuk besoj se demokratët shkojnë tek Meta, se po të jetë për të votuar një gjë të dëshpëruar, votojnë Sali Berishën për respekt të historisë me të. Se e dëshpëruar? Demokratët nuk e kanë votuar. Demokratët kanë çeduar në vot në vitin 2013, pasi ne i mësuam se si mund të korruptohesh në votim. Pasi ne për të ndetur në pushtet në 2009, bëm kompromiset pamoralshme. Dhe i mësuam ati mësusit thjesht, që donë të thjesht rinë të mësus në punë, shko ke LSI-a, se i do shkoj me Edi Ramën, po fitoj e ishtë tuar. Po umbi do këthet prap kene, se kjo ishte deklarata e Berishës gjatë fushatës 2013, me ta është imi. Po, atër është do njëri që ka dashur shpëtoj vëndin e punës,
shkojnë atje, po nuk është votues i LSI-s. S'mund të jetë. Donë, votat e veta janë votat personale që ai arrin t'i grumbulloj me figura lokale që ai bredh dhe i gjen, dhe dit i kërkoj. Po kjo është punë e tij, nuk më intereson si, nuk e shoh si një forcë opozitare. E shoh si një gjyle më shumë në këmbët e opozitës. Atëherë si e shihni një opozitën pas 11 qershorit? Data e caktuar nga gjykata ku njëherë përgjithmonë do shta pritet të jepet zgjidhje, kush do e ketë vulën? Personalisht nuk kam pas si nuk jam përfshir kur në debatin për vulën, sepse më është dukur një debat shterp, që nuk prodhon asgjë. Sot e ka vulën Lulzim Basha. Çfarë po bën me vulën? Po bën një gjë të madhe? Po bën presion. Vazhdon të jetë atë me fshësinë e tij. Ka lëvizur një çik më shumë, le të themi 2 muajt e fundit, po janë asgjë krahasuar me dikë që pretendon të jetë alternativë pushtetit. Nuk e ka vulën Sali Berisha. I mungon gjë. Ka bër atë aksion politik që ka qenë i Zotit të prodhoi. Këtë ka për të bërë dhe po ta ketë vulën dhe po mos e ketë vulën, si njëri si tjetri. Në legitimitetin formal vula ngjelet ke partia zyrtare. Në legitimitetin e votave vula shkon ke rithemelimi. Tani, të kesh vulë dhe mos kesh vota, sigur nuk shkon. Po dhe të kesh vota, të mungon vula dhe qajsh, kjo nuk shkon, se shko bërë një vulë tjetër. Politika është për të siguruar mbështetje politike dhe për të prodhuar argument politik dhe aksion politik. Ti aksionin e ke, votat i ke, së kam vulë dhe prandaj humbas. Në këto janë, ka qenë një debat i sforcuar, tërësisht i pavlerë, thjesht për të justifikuar, për gjetur një alibi, pse nuk jemi në rregull me si opozitar. Nuk na prish punë vula. Ne na prish punë fakti që vazhdojmë të kalojmë në të njëjtën rrugë, me të njëjtët njerëz dhe të shpresojmë që kjo rrugë dhe këta njerëz do na çojnë në drejtim tjetër. Jo. Ajo rrugë po u nisë drejtim të Dajtit, nuk del në plazh të Durrës. Mund dalish ke mali me gropa. Megjithatë, zoti Kadilli, cila është vlera reale e Lulzim Bashës pa vulë? Vlera reale e çdo politikani nuk matet nga vula, përsëris, matet nga vendosmëria që ka për të qëndruar në politikë, nga vendosmëria dhe kreativiteti politik që ka. Ju më thatë pak më parë, ke zgjedhur ti, kishë, jo, nuk kam ikur, jam këtu i qëndrushëm në politikë, brenda mundësive që unë kam për të prodhuar, por jam shumë herë më prezent, shumë herë më i zëshëm, shumë herë më i vërtet, shumë herë më inkurajus, shumë herë më besimdhënës se sa gjithë ata që kanë mandate politike atje. Dhe ky është vendimi im politik. Nuk kam as vulë, as strukturë, kam thjesht besimin dhe bindjen time. A do hapte Lulzim Basha një parti demokratike të re pa vulë? Ta më rëgjelim, institucioni vetëm që unë kam është manifesti im për ingritjen e opozitës. Më falim, nuk e gjohë pyetjen. A do kishte të drejtë jo, po a do shkonte Lulzim Basha drejt krijimit të një partie tjetër nëse u mbet vulën? Kam bindjen që do bëj këtë gjë, do të krijoj një parti tjetër. Çdo që të humbi vulën do krijoj një parti tjetër, se nuk do duan të dalim nga loja politike. Por se sa zot janë për ta mbajtur aksionin politik, kjo është edhe gjë. Ka një problem shumë madh, më duhet ta rifleksoj, lutem. Kemi një gjë që quhet opozita zyrtare. Dhe prandaj pozien, si më thënë, për zyrën e opozitës. Por opozita zyrtare është vetëm një pjesë e opozitës. Është pjesa që ka dhe vegla më shumë dhe pushtet më shumë, po për fat keq sot është pjesa që prodhon më pak. Ka shumë më tepër opozitë, ke njerëz të lirë, të ndershëm, që e refuzojnë duke mos e votuar të paktën Edi Ramën. Ka shumë njerëz të ndershëm që të bëjnë atë që thatë ju që ndoshta ikin sepse nuk shohin shpresë. Dhe ikja e shqiptarëve nuk është thjesht për fajin e Edi Ramës. Është po aq ndoshta edhe më shumë për fajin e opozitës që nuk prodhon shpresë. Sepse në qofë se një i ri apo e re mendon që edhe po u ndryshua pushteti, nuk ka në ndryshim për jetën time, atëherë do të thotë që ne nuk i japim shpresë, ai ikën një lloj, ikën dhe nga e ardhmja e munguar prej nesh. Ne ju vrasim të ardhmen në këtë mënyrë si po interpretoj politikë. Dhe këta janë uzurpatorët e vulave dhe institucioneve dhe mandateve politike që sprovojnë asnjë ide të re politike, asnjë forcë energji alternative, këta vrasin opozitën. Kjo është vrasja e opozitës. Gjithkush që ka marrë nga ata që janë atje, përgjegjësinë, ti nguli dhe më fort thikën opozitarizmit, nesër do të jetë përgjegjës. Nesër do të mbajë përgjegjësi se cili prej tyre
se sot mburen, njëri kap mikrofonin diku, njëri diku tjetër, njëri hedh një shash, njëri drejton një komision, dhe ju duket vetja se po provojnë alternativë opozitare. Dhe prap, shifni çdo sondazh, me zi kapi 20%. Është merë. Është merë dhe kjo vjen nga fakti që nuk duan të kuptojnë që Shqipëria në kalën në mbrapa. Shqipëria kërkon përgjigje të re. Ne o bëhemi përgjigje e re, ose fërmojemi politikisht. Ose ndryshe mbetet kryeministri përgjigje nga hershme, si pas opinionit tuaj? Për fat keq, ka rezultuar kështu si thatë ju deri tani, uroj që jo, uroj që opozita të ka përcej vetë vetën, po kur them opozita nuk kam parasysh asnjë nga këto figura që përmendi dhe që shihni si opozitë, pjesa zyrtare e opozitës nuk ka asnjë shans. Sa tjetë kjo lloj opozite e tillë, Edi Rama mbret bëhet po doj. Dhe mos akuzojnë kënd që ajo ka fajin dikush, jo e kanë fajin vetë, sepse nuk duan të pranojnë vërtetën. Nuk duan të pranojnë që janë mundur disa herë. Nuk duan të pranojnë që shqiptarët nuk i ndjekin nga mbrapa. Dhe nuk duan të pranojnë që duhet ndryshuar. Pa ndryshuar vetën, ti s'mund të ndryshosh asgjë. Se s'të beson njëri, je po ai që ke qenë. Jam i bindur që Mina Mesahat, që e dhënë Edi Ramën, është një opozitë e ndershme, një opozitë e vërtetë, një opozitë që fletë për parime, jo një opozitë kalkulime kush e ka vullën, kush do bëhet deputeti, sa të do jemë në listë, e tjera. Nuk ka, është fatkeqësi kjo që po i ndodh Shqipërisë. Demokracia shqiptare rrezikohet dhe kërcënohet nga kthimi në një regjim nga Edi Rama, një demokraci hibride gjysëm, më pak se gjysëm, vetëm nga fakti se opozita nuk po merr përgjegjësitë vetë. Pyetja e fundit lidhet më shumë me një opinion që e duam e patjetër nga ju, zoti Kadielli. Besoje ndoqët fjalimin e Ramës në Athinë apo jo? Po. Dhe si unë diet ju si shqiptar, teksa shihni kryeministrin ti drejtohet shqiptarve? Një kryeminist i një vendi i drejtohet shtetas vetvet kudo qofshin, kjo në vetveten nuk përbën në një lajm, nuk ka në një interes ka i të veçantë, se Edi Rama këtë komunikim e bën për ditë me shqiptarët e Shqipërisë, tani përbën dhe me ata që jetojnë jashtë, po indirekt e ka bërë dhe me ata që jetojnë jashtë gjithmonë. Ata madje janë shpeshherë dhe më të interesuar dhe i ndjekin më shumë se sa i ndjekin shqiptarët e Shqipërisë dinamikat. Qëllimi i tij është ajo që mund dua të analizoj politikisht. Qëllimi i tij është që të krijojë fabul ngjarje një narrativ të re politike, sepse ka konsumuar fushatën dhe komunikimin mediatik dhe politik në Shqipëri, i duhet krijojë ngjarje, krijon ngjarje. Sjellja e shqiptarëve atje është një lloj siç sillemi në stadium, ku shkojmë gjithë entuziazëm me flamurë me njërin tjetrin, po nuk provon në ngjarje politike. Nuk ka interes për mua pse Edi Rama bën fushat për të krijuar më shumë vota. Interes ka çfarë do të bëj unë për të krijuar vota për opozitën. Nuk ka interes tjetër përveç diçkaje që në për të e latë kuptohet, ose unë them që e përdori, dhe mori vetëm përgjigje vetëm nga zonja Bakojanis, që tentoj të tregonte që kam forcë të cilën mund të përdori në favor të një pale apo pale tjetër, pavarësi se e mohoj këtë gjë, po kjo ishte një demonstrim forcë. Përgjigje mori nga zonja Bakojanis, nuk i di realitetet e tila, a ndikon ajo më shumë shqiptarët për të votuar e Greqisë, për të votuar këtu pro njërit apo tjetrit, apo Edi Rama se këtë votojnë shqiptarët e Greqisë. Mendoj që asnjëri as tjetri nuk e ka këtë shkop magjik, është një retorik boshe. Pra, shtetit shqiptar kjo nuk i solli asgjë. Se kryeministri, nga kryeministri unë pres që i sjell shtetit. A i solli, do t'i sjelli vota Edi Ramës, mbase, fushat po punë. Mbetet për të parë, zoti Kadielli, ishte kënaqësi t'ju kisha në këtë transmetim dhe të ndanit me ne opinionin tuaj mbi opozitën mbi të gjitha. Faleminderit. Shumë faleminderit dhe juve për këtë mundësi.